Mirë, do t'i rikthehemi edhe një herë bisedës që po zhvillonim me zëvendës ministrin e brendshme zonjën Romina Kuko. Zonja Kuko, dhe një herë ju përshëndes, ju falenderoj për durimin për ta vazhduar këtë bisedë së bashku. Ndoshta kërkon një vëmendje dhe një hapësirë dhe pyetjet e cilën unë jo a drejtova pak më herët, që ka të bëjë me urdhrin e ministrit të brendshëm zotit Balla, që i drejtohet gjithë punojësve të policisë së shtetit, të cilët duhet plotësojnë një formular ku të shprehin, ku të tregojnë me vërtetësi nëse e kanë përdorur aplikacionin platformën Sky dhe Enkrochat në të kundërt të një deklarimi të rrem, do të përjashtohen. Çfarë synon ministria e brendshme me këtë urdhër dhe përse tani? Si që althash, po teknologjia i ka këto kufizime nga i herë, duke qënë se kemi patë një problematik për platformën Enkro dhe Sky, për kontakte dhe papërshtatshme, dhe duke patur parasysh që këto janë platformat të cilat ka një kosto të caktuar, një njeri thjesht, një efektiv i thjesht, policia nuk mund ta përballojë dot, dhe është e qartë që duke parë edhe operacionet që janë zhvilluar, në fakt jo vetëm në Shqipëri, po duhet kemi parasysh që shumë aktorë dhe faktorë e kanë pësuar nga përdorimi platformës. Kemi për shembull ish kryetarin e bashkisë së Sarajevës, sot gjendet mbrapa hekurave pikërisht për arsyen sepse u zbuluan komunikimet e tij në platformën Sky dhe Enkro me krimin organizuar. Pra, të gjitha këto janë, siç e thash, kontakte të papërshtatshme virtuale, të cilat në thelb nuk ndryshojnë shumë nga kontaktet e papërshtatshme në jetën reale, ashtu siç e përcakton edhe kodi etik ose i policisë. Ne dimë shumë mirë që një oficer policie apo një funksionar apo një politikan nuk mund të ketë kontakte papërshtatshme, sepse më pas i hiqet minimalisht besueshmëria dhe pastaj nuk arrin që të marrin certifikimin e vet për të kryer detyrën. Kështu që dhe ky urdhër i ministrit të brendshëm ka të bëjë me marrjen e informacioneve të paraprak. Nëse efektivët e kanë patur këtë, në fakt është nga agjencia e mbikëqyrjes policore, duhet kuptojmë, është nga AMP-ja, është një formular që duhet dorëzuar aty për të deklaruar nëse e kanë patur të platformë apo jo. Po, edhe nëse e kanë përdorur, zonja Kuko, kjo nuk e bën një polic që të jetë një element inkriminuar apo të ketë bashkëpunuar me krimin organizuar, sepse në ligj nuk është sankcionuar që ai që përdor këtë aplikacion për bërë një vepër penale. Nuk besoj se dikush e ka përdorur platformën Enkro apo Sky për të dhënë, për të marrë prostitë e pasdarit të shtëpisë. Kuptohet që është një platformë e cila është edhe sofistikuar dhe e përdorur për qëllime të caktuara. Megjithatë, siç po ju thosha, formulari dhe vetë deklarimi ka të bëjë me në radhë të parë me deklarimin e efektive të cilët e kanë patur ose jo këtë platformë, dhe më pas për ta kryqëzuar këtë informacion me të gjitha informacionet që janë në fakt në dispozicion dhe në duart e drejtësisë, në mënyrë që dhe ne të bëhemi pjesë e zgjidhjes së problemit, duke akseleruar, duke përshpejtuar kështu procesin e vetpastrimit të policisë së shtetit, i cili vijon çdo orë çdo ditë. Kështu që unë nuk shoh ndonjë problematik të madhe dhe nuk e kuptoj se ku është debati në këtë sens. Është thjesht siç ne deklarojmë në formularin e certifikatës së sigurisë apo deklarimin në këto platforma janë të palishme nëse nxirret një urdhër i tillë, zonja Kuko, si Sky dhe Enkro? Në rast të parë urdhri ka të bëjë me vetë deklarimin nëse ka apo jo në përdorim apo ka përdorur platformën Sky dhe Enkro. Pra deri këtu jemi në këtë moment. Më pastaj siç u thash edhe një herë, të dhëna do të kryqëzohen me ato çka disponon edhe drejtësia. Dhe pastaj do të ecim në përhapat e disiplinimit të policisë së shtetit. Por, dakord, po si do të vërtetohet nëse një policë e ka përdorur apo jo? Gjithçka do të bazohet tek deklarimi i ti? Kini parasysh që ka informacione të cilat janë në duart e partnerëve. Duhet të dimë që ky operacion i filluar nga partnerët belg, francez dhe gjithashtu tani kemi të përfshirë dhe shumë polici partnerët të tjera, dita ditës janë në zbulim të informacioneve të reja. E dimë tani më është fakt që dhe gjua shqipe është një gjërësisht e përdorur këtë platformë. Kështu që ne tani duam të dim se cilët janë ata oficerë policie të cilët e kanë patur në platformë dhe për çfarë arsye, dhe më pas siç thash edhe një herë, të kryqëzojmë të dhëna në mënyrë që të përshpejtojmë
procesin e vetpastrimit të policisë. Është thjesht një masë që merret në mënyrë që të mos vazhdojnë ende efektiv të cilët kanë kontaktet papërshtatshme edhe virtuale të vijojnë dhe të kryejnë detyra të cilat mund të vënë rrezik edhe kolektet e tyre në operacione, po nga ana tjetër dhe gjithë kredibilitetin e organizatës. Edhe diçka e fundit, kur fillon shpërndarja e këtij formulari? Në fakt, formulari ka filluar të shpërndahet, është agjencia mbikëqyrës policore e cila po merret me gjithë këtë proces, kështu që besoj që do të jetë në një kohë të shpejtë do të kemi deklarimin e të gjithë efektivëve për sa i përket pjesës së përdorimit të këtyre platformave. Falenderoj shumë zonja Kuko. Faleminderit edhe për kohën që na kushtoni. Faleminderit.